Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Edhe pse në syrin e publikut ka mbetur 16 vjeç, Greta Koci sot feston ditelindjen e saj të 31. Këngëtarja ka ndarë në Instagramin e saj një video ku krahas shkruan: "Është ditelindja ime." Më tej në pamundësi për të përgjigjur të gjithëve, këngëtarja ka postuar një story ku falenderon Zotin për gjithçka ka dhe në veçantë fansat për urimet e bëra. "Në këtë ditelindje dua vetëm të falenderoj Zotin që jam dhe kam gjithçka që më duhet për të qenë e lumtur. Faleminderit dhe juve që më uroni. Tek videot e fundit që kam publikuar do të lexoj të gjitha urimet me shumë dashuri," shkruan ajo.